Për herë të parë pas marrjes së drejtimit të PS-s nga Edi Rama në 2005-ën, Asambleja Kombëtare e Socialistëve dje pas dite u zhvillua me dyert të mbyllura edhe me telefona të fikur të gjithë anëtarëve të asamblesë. Kryetari i Partisë Socialiste, njëkohësisht kryeministri i vendit Edi Rama, shkarkoi pasi i kritikoi për punën e tyre të gjithë sekretariatin e forcës politike që ai drejton, së bashku me sekretarin e përgjithshëm Damian Gjiknuri. Vendimi u mor gjatë një mbledhje të forumit të socialistëve, në të cilën i vetmi që mbajti një fjalim ishte vetë Zoti Rama. Numri 2 Parti Socialiste, Damian Gjiknuri u zëvendësua nga Blendi Klosi dhe bashkë me Gjiknurin u larguan edhe të gjithë sekretarët e tjerë të partisë. Emrat e rinj do të zgjidhen në shtator. Largimi i Gjiknurit, ende pa kaluar 2 vjet si sekretari i përgjithshëm Partisë Socialiste, përkon me momentin kur në dosjen e SPAK për Arben Ahmetaj rezulton dhe emri i Gjiknurit. Bledi Çuçi do të jetë kryetari i ri i grupit parlamentar të forcës më të madhe politike, duke zëvendësuar në këtë detyrë Tauland Ballën, të cilit i lëroi pak ditë më parë karrigen e ministrit të brendshëm.